Ngjarja ka ndodhur në mes të ditës, në mes të lagjes. Ka ndodhur dje mbas mësimit. Fationi ka mbaruar orën e 6:00 që kishte edukim fizik. Ka kontaktuar me rojen e shkollës, të cilin e ka pyetur nëse kishte mbaruar mësimin në modra e ti me vogël ose jo. Dhe pasi ka marrë përgjigjen nga roja e shkollës se modra e ti ishte larguar, dhe Fationi ka dalë nga shkolla i qetë, shumë i qetë. Ka dalë nga shkolla, do më thonë, ajo që ka ndryshuar tek Fationi dje, janë dy portat e shkollës. Do më thonë, Fationi nuk ka ikur nga porta që ikte, ose porta që i bie më shkurt për në shtëpinë e ti, por ka dalë nga porta e madhe, gjë që as kujt nuk i bëri.